milioni, nu arrivano le famiglie sporche, le famiglie sotto il spiso, ma chi vuole, ma sciolte, ma chiese, le rotte le martesse, le voce, ardite, ardite, sme, ideone, lo sapete di rua, non è un tipo personale, dice i toli, i uroi, ma martesse, le voce, sa chi vuole, lo sapete che ti spone in altri, insomma, ti viene a fare te. E voi promette, ne proviamo un giorno, siano quartiere di Giove. Alla famiglia tua, vai, alla atmosfera. Fate proprio la famiglia tua. Thank you.
som det leder sig. För en forsken art genom dina kris är det kristna som de styr. Och jag vill ni här ge mig morgon osäk och de släpper sig. Yeah.
Oh,
Oh.
kem i tirnar Resa kumle Për ty o dashnia Se vestimi kem ju ka qelët e mija Vitet kalojnë po dashnia Po rritet Zemra të dyp Sa herë që mërzitet E di që shumë herë Mun është me menu Që më kema pajnë Ashtë të kejtë kom haru Po sa të qëku Kalon pa u pa Dikush me të qa Po gjyë se kisha da Ti e motër ti e zemr Jema e bu se je femr Mas na me bërë Maj bukër temr
Thank you.
Thank you.